Do të ketë së shpejti një ligj të ri për policinë e shtetit, që do të synoj rifreskimin e kësaj organizate, por edhe një marrëdhënie të re me universitetin për një kuadër të plotë të programeve të ekselencës së policisë së shtetit. Ministri i Brendshëm Tavlon Balla ka kërkuar marrëveshje bashkëpunimi mes dikasterit që drejton dhe Universitetit të Tiranës, edhe ka njoftuar 100 vende të reja për oficer policie. Sfida për ta rinuar policinë e shtetit është një sfidë e hapur. Sfida për një rritje cilësore të nivelit profesional dhe trajnimin e vazhdueshëm të punojësve të policisë shtetit është po ashtu një sfidë e hapur. Ministri Balla u shpreh se trupa e policisë ka nevojë të rinovohet dhe të thelloj vetë pastrimin e saj. Ministri tha se do të dërgojë në kuvend disa ndryshime në ligjin për policinë e shtetit, të cilët do të thellojnë procesin e rifreskimit të organizatës policisë. Student që kanë përfunduar studimet në degët ekonomik, juridik, teknologji informacioni, të bëhen gati dhe të paraqiten dhe të aplikojnë për të bërë pjesë e forcës së policisë së shtetit. Ministri Brendshëm Tavlon Balla zhvilloi një takim me pedagogë e drejtues të Universitetit të Tiranës me qëllim vënien e urave të bashkëpunimit institucional në kuadër të programeve të ekselencës për policinë e shtetit.